pallatet që janë rrëzuar. Janë inspektuar së pari më herët nga strukturat përkatëse dhe janë shpallur të banueshme apo të pabanueshme përpara se të rrëzoheshin. Kryetari i Bashkisë Kryes bashkë me administratën e Bashkisë Kryes kanë lajmëruar se cilin prej banorëve që të largohen. Do të thonë Bashkia e Krujës i ka shpallur të pabanueshme apo të banueshme, se nuk e ndam tamam qartë. Këtë duhet të shikojmë letrat. Ata thonë që kanë shpallur të banueshme sepse mos apo kanë folur me përgjegjës në emergjencave. Ja. Po janë inspektuar gjatë asaj periudhe apo? Inspektuar dhe nuk kanë pasur ndikime përveç se suvatim. Është pa që struktura e pallatit nuk ka asnjë lloj dëmi. Tani ajo ka ndodhur. Banorët thonë që ka pasur dëmi që në korrik 2018. Ka pasur suvatim, vetëm suvatim çfarë.